Mirë mbrëma Besi. Mirë mbrëma. E di që është pak e papritur, por na duhen nga ty dy emra dhe dy arsye. Kë nominon? Rezin, për shkak që është krijon një energji negative. Emri dytë? Edhe me Vlanin, për shkak që është shumë cinik, është pakojshëm, është mishi i egër. Mirë Bes, faleminderit, mund të kthesh. Faleminderit.